bollëk dhe begati në 21 ditë, ritual i fuqishëm me 5 objekte të thjeshta shtëpie. Përshëndetje shpirt i dashur që po më dëgjon tani. Nëse ke hyrë në këtë video, nuk është rastësi. Universi të ka çuar këtu sepse je gati të hapësh dyert e bollëkut në jetën tënde. Për 21 ditë rresht do të punojmë me 5 objekte të thjeshta që çdo kush i ka në shtëpi ose i gjen për 2-3 euro. Nuk ka nevojë për magji të zeza, nuk ka nevojë për para të mëdha. Ka vetëm besim, qëndrueshmëri dhe energji e pastër. Çdo ditë do të kalosh 7-10 minuta me këto 5 aleat. Kanell, gjethe dafina, citrin, oriz dhe monedha. Në fund të 21 ditëve, shumica e njerëzve që e kanë bërë këtë ritual raportojnë para të papritura. Oferta pune. Kthim borxhesh. Dhurata financiare. Ndjesia se paraja më vjen lehtë. Je gati? Merr frymë thellë dhe le të fillojmë. Pika 1. Kanela, magjia e parë e bollëkut. E para dhe më e fuqishmja është kanela. Në traditën hodo dhe magjinë popullore evropiane, kanela është erza që thith paran si magnet. Ajo vibron në frekuencën 888, numri i abundancës infinite. Çfarë do të bësh çdo mëngjes për 21 ditë? Sapo zgjohesh, para se të flasësh me dikë, merr një maj kanele pluhur në pëllëmbën e dorës së djathtë. Thuaj 3 herë me zë. Kanele ëmbël, sillni pasuri të shpejtë dhe të bollshme. Le të rrjedh lumi i parave drejt meje tani. Fry kanelën nga pëllëmba drejt derës kryesore të shtëpisë, edhe nëse je në apartament, fry drejt derës së balkonit ose dritares. Energjia e kanelës do të krijojë një urë magnetike që tërheq para brenda 72 orëve të para. Në ditën e 7 dhe ditën e 21 të bëj versionin e fuqishëm. Hidh pak kanel pluhur në këpucët që do veshësh atë ditë, vetëm pak që të mos të bezdis. Kur ecën, çdo hap lëshon val bollku në univers. Shumë njerëz marrin telefonata për pagesa, rroga ekstra apo klient të rinj pikërisht ditën kur e bëjnë këtë. Pika 2. Gjethet e dafines, shkrimi i dëshirës që digjet dhe manifestohet. E dyta është gjethet dafine, letra e dashurisë që i shkruan universit. Që në Greqinë e lashtë, dafina përdorej për të kurorzuar fitimtarët dhe për të manifestuar fitore financiare. Çdo mbrëmje para gjumit, merr 3 gjethe dafine, edhe të thata të kuzhinës shkojnë. Me stilolaps të kuq shkruaj në njërin anë shumën e saktë që dëshiron, për shembull, 2500 brenda 30 ditëve. Në anën tjetër shkruaj fjalinë: kjo ose diçka më e mirë tani manifestohet për mua me lehtësi dhe harmoni. Mbaj gjethet në duar, mbyll sytë dhe ndjej sikur paraja është tashmë në llogarinë tënde. Pastaj digji një nga një në një tas qeramike ose metalik me shumë kujdes dhe lëre hirin të bie. Tymi i dafinës ngrihet lart dhe dorëzon porosin tek universi brenda natës. Kur të mbarojnë 21 gjethet, 3 çdo ditë nga 7 ditë 21, do kesh dërguar 21 urdhra të qartë kozmik. Shumica e njerëzve marrin shenjën e parë në ditën e 11 të. Pika 3. Citrini, guri i tregtarëve që shumëzon paratë. E treta është citrini, i quajtur guri i tregtarëve që nga mesjeta. Çdo dyqan në Kinën dhe Indi ka një citrin pranë arkës sepse shumëzon paranë që hyn. Nuk ke nevojë për gur të madh. Mjafton një copë e vogël 2 deri 3 cm. Çfarë do bësh? Mbaje citrinin çdo ditë në xhepin e djathtë ose në çantën ku mban portofolin. Çdo mëngjes mbaje në dorën e majtë dhe thuaj 9 herë: Citrin, citrin, shumëzoje pasurinë time si dielli që shumëzon dritën. Çdo mbrëmje para gjumit vendose citrinin mbi një grusht oriz, pikërisht për këtë vim të pika tjetër. Gjatë natës citrini karikon orizin dhe orizi ushqen citrinin, cikël i pafund bollëku. Nëse e bën për 21 ditë pa e harruar asnjëherë, citrini bëhet personal magnet vetëm për ty. Pika 4. Orizi, simboli i pjellorisë dhe pasurisë që nuk mbaron kurrë. Në Azi, orizi hidhet në dasma sepse simbolizon pasuri që shumëzohet si kokrat e orizit. Ti do ta përdorësh për të krijuar një bankë kozmike në shtëpinë tënde. Merr një tas të vogël qelçi ose qeramike. Ditën e parë hidh brenda 21 kokra oriz të papërpunuar. 3 monedha të vogla, mund të jenë 5 ose 10 lekëshe të vjetra. Citrinin tënd sipër. Çdo ditë shto edhe 7 kokra oriz duke thënë: siç shtohet orizi, ashtu shtohet pasuria ime. Në fund të 21 ditëve do kesh 21, 27, 161 kokra oriz. Mos e prek më tasin, lëre në një cep të shtëpisë, nën krevat ose pranë derës. Sa herë të vijnë para të papritura, shto edhe 7 kokra të reja dhe falendero. Ky tas bëhet altari i bollëkut që rritet vetë me kalimin e viteve. Pika 5. Monedhat, paraja tërheq para.
Shpirti dashur tani vjen te aleati më i thjeshtë dhe njëkohësisht më i fuqishëm që ekziston, monedha e vërtet metalike. Në të gjitha traditat e botës, nga Kina, India, Italia e Jugut, deri te Hodo Amerikan, ekziston një rregull i pathyeshëm. Paraja tërheq para. Asgjë nuk e thith pasurinë më shpejt se vetë paraja. Por jo çdo monedhë funksionon njëlloj. Ka disa sekrete që 99% e njerëzve nuk i din. Ja çfarë do bësh ti që në minutën e parë që mbaron kjo video? 3 vendet e shenjta ku vendosim monedhat magjike, portofoli që nuk mbetet kur bosh. Zgjidh 3 monedha të së njëjtës vlerë, më mirë 10 lekëshe të vjetra, 50 lekëshe ose 1 euro. 3 është numri i shenjtë i manifestimit. Vendi një vendosi në një ndarje të veçantë të portofolit ku nuk i prek kur për shpenzime. Çdo të premte në mbrëmje, e premte është dita e Venusit, perëndesh e pasurisë, merri në dorë dhe thuaj: Ju jeni fara e pasurisë sime. Shumësohuni dhe kthehuni tek unë 100 fish. Pastaj puthi çdo monedhë dhe rikthei në vend. Shumë njerëz raportojnë që brenda 7-14 ditëve u vin saktësisht 100 fish i asaj shume, për shembull në vend të 3 herë 10 lekë, 3000 lekë të papritura. Vendi 2 në njastëk, paraja që punon natën për ty. Merr një monedhë sa më të vjetër të jetë e mundur, idealisht para vitit 2000. Para se ta vendosësh në njastëk, fërkoje mes pëllëmbëve për 33 sekonda duke menduar: paraja më do, paraja më kërkon, paraja vjen tek unë në ëndër dhe në realitet. Çdo mëngjes kur zgjohesh, merr monedhën në dorë, falendero për çdo qindark që të ka ardhur natën, edhe nëse ende nuk e sheh, falënderimi e shpejton. Pas 21 ditësh, kjo monedhë do jetë e ngopur me energjinë tënde dhe bëhet amulet personale që mund ta mbash për jetë. Vendi 3 rrethi 9 monedhave pranë derës kryesore. Kjo është magjia më e lashtë shqiptare dhe ballkanike që gjyshet tona e dinin. Merr 9 monedha, mund të jenë edhe 1 lekëshe, numri është më i rëndësishëm se vlera. Vendosi në formë rrethi të përsosur pranë pragut të derës së jashtme, brenda shtëpisë, që të mos i marrë kush. Në qendër të rrethit vendos një gjethe dafine të djegur më parë, hiri i saj është ofrenda për energjitë e bollëkut. Çdo të diel në mëngjes spërkate rrethin me 7 pika ujë, 7 është numri i fatit, dhe thua: Kushto që kalon këtë prag, sjell me vete pasuri dhe bekime për mua dhe familjen time. Mos i lëviz kur këto 9 monedha. Pas 3-6 muajsh do shikosh që njerëzit të sjellin dhurata, ftesa pune, klient të rinj pa e kuptuar pse. 5B. Ritual shtesë i fuqishëm me monedha, për rezultate brenda 72 orëve. Nëse do shpejtësi të madhe, bëj këtë një herë, vetëm një herë gjatë 21 ditëve, preferohet dita e 11 të, merr 7 monedha të vogla dhe një shirit të kuq 30 cm. Lidhi të 7 monedhat në shiritin e kuq duke lënë pak hapësirë mes tyre. Thuaj 7 herë. Siç lidhen këto monedha, ashtu lidhet pasuria me jetën time. 7 ditë, 7 rrugë, 7 burime parash tani hapen për mua. Varini këto hruaza bollëku në dorezën e brendshme të derës kryesore. Pas 21 ditësh mund ta zhvendosësh në çantë ose ta mbash si byzylyk energjie. 5. Çfarë të mos bësh kur me monedhat magjike, kur mos i jep hua. Kur mos i shpenzon përveç rasteve emergjente, atëherë zë vendoso menjëherë me të njëjtën vlerë. Kur mos i lani me ujë dhe sapun, energjia fshihet. Nëse ndonjë monedhë humbet, mos u mërzit, do të thotë që ka shkuar të sjellë një shumë më të madhe. Tani e ke të plot fuqinë e 5. Monedhat nuk janë vetëm metal, janë engjëj të vegjël të pasurisë që ti i ke zgjuar dhe i ke vënë në punë për ty. Kur i kombinon të pestat bashk, kanellë, dafin, citrin, oriz, monedha, krijon një rrjet kozmik e bollëku që është praktikisht e pamundur të mos funksionojë. Shko tani dhe fillo me monedhat, janë duke të pritur. Përfundim dhe bekim. Tani merr frym thellë. Ndjej sikur çdo qelizë e trupit tënd po mbushet me dritë ari. Paraja të do. Paraja të kërkon. Paraja rrjedh drejt teje tani në mënyrë të përsosur dhe të papritur. Në emër të të gjitha energjive të bollëkut, unë të bekoj. Le të vinë para nga burimet të njohura dhe të panjohura. Le të jetë e lehtë. Le të jetë e shpejtë. Le të jetë e madhe. Ti je i denjë. Ti je gati. Faleminderit që ishe këtu. Shkruaj në koment, jam magnet bollëku, që të vullosim bashkë këtë ritual. Shihemi pas 21 ditësh me dëshmitë tuaja.